në Konstantinopoj, nga kisha e Hylindëses së Vllahernës, për në kishën katedrale kryesore Shën Sofis, që është edhe sot e kësaj dite. Dhe aty u vendosën ikonat e shenjta. Për gati një shekull, kisha ishte në betejën edhe në luftrat teologjike, dogmatike, të njerëzve të ndryshëm brenda saj, që shpeshherë të motivuar nga sjellje jo të rregullta të disa besimtarve, të cilët i përdorin ikonat më tepër si mjete çuditëbërëse, por larg hirit të Zotit më tepër si objekte që do bënin çuditëra, atëherë filloi një keq përdorim i ikonave. Ndërkohë që kisha nëpërmjet patrikëve të saj, nëpërmjet shenjtorëve, nëpërmjet teologëve, sqaroi nëpërmjet sinodit ekumenik, ai që quhet edhe sinodi i 7, në vitin 787, përcaktoi edhe një herë, ashtu siç do ta lexojmë edhe në fund të kësaj ceremonie, që ikonat ne nuk i adhurojmë, por ne adhurojmë ato që ikonat përfaqësojnë. Ne ikonat i nderojmë, i puthim, me to ne stolisim rrobat, veshjet, kishat, ikonat, por ato nuk janë objekt adhurimi. Adhurimi i takon vetëm Zotit. Por cila ishte arsyeja që kisha e mbrojti me kaq fanatizëm, e luftoi kaq fort për të mbrojtur ikonat brenda në adhurimin e saj, në jetën shpirtërore dhe në lutjen? Arsyeja nuk është vetëm thjesht nga ana artistike, stilistike ose dhe kënaqësia që mund të ketë dikush kur shikon, ashtu si shikojmë edhe në këtë kishë, shikojmë Krishtin në mozaik, e cili është një mrekulli edhe nga ana artistike, por për ne është më tepër se sa kaq. Ashtu si shumë gjëra në kishën ortodokse nuk duhen parë vetëm nga forma e jashtme, por duhet gjetur forma e tyre e brendshme, dhe aty është fuqia e tyre. Dhe kjo gjë qëndron edhe me ikonat, pikërisht sepse neve Zotin e pam. Ashtu si thanë e apostujt, ne e prekëm fjalën e Perëndis, e dëgjuam, sepse fjala e Perëndis që ishte përjetshme pranë Atit, me anë të cilës u bën të gjitha, u bë toka, u bë gjithë yjet, u bë gjithë gjithësia, ajo erdhi dhe u mishërua. Për herë të parë në historinë e njerëzimit, historinë e botës, edhe të gjithë krijimit, Perëndia bëhet njeri. Dhe nga ky moment neve e shikojmë Zotin me sy real, e shikojmë Zotin me sytë e mishit, e prekim Zotin me duart mishërore, sepse Zoti u mishërua. Për këtë arsye kemi të drejtë që nga i moment ta pikturojmë Zotin, që nga i moment ne kemi mundësi të shikojmë imazhin e Zotit, sepse Zoti u shfaq në formë njeriu. Dhe ky është mësimi kryesor i kishës. Në qoftë se ne nuk kuptojmë, nuk pranojmë dhe nuk besojmë që Perëndia u mishërua, atëherë gjithë dogma e gjithë besimi krishter është i kotë, pikërisht sepse njeriu është e pamundur që të shpëtojë vetë. Për këtë arsye Perëndia zbriti dhe shpëtoi njeriu duke u mishëruar vetë. Ishte Zoti pra që e mori iniciativën, edhe ishte Zoti që mori përsipër shpëtimin e njeriu. Dhe këtë ne rrëfejmë nëpërmjet ikonës së Krishtit, sepse Perëndia u mishërua. Dhe sa herë që shikojmë ikonën e Krishtit, ne pikërisht shpallim mishërimin e Zotit. Pikërisht shpallim që Zoti mori mëkatet tona, edhe u kryqëzua për ne dhe u ngjall dhe u ngjit në qiej. Të gjitha këto pasqyrohen në brenda në kisha nëpërmjet afreskeve, të cilat shërbyen si një katekizëm i vazhdueshëm i brezave për gjitha ngjarjet që kishin ndodhur dhe ndodhin në historinë e Krishtit, që nga dhjata e vjetër kur përgatitej koha. E diela e sotme pikërisht për kësaj lufte të gjatë që kisha bëri për të mbrojtur besimin e saj, mori dhe emrin e diela e ortodoksisë. Por kjo filloi nga shekulli 9, si thash, rreth viteve 843. Më përpara e diela e sotme ishte një diel kur përgatiteshin njerëzit si e diela e parë e kreshmës, sidomos ata që ishin katikumen, pra që duhet të bëheshin gati për të pagëzuar. Por ashtu siç ndodh, ngjarjet më të rëndësishme ato zën edhe shpeshherë hiesojnë edhe kuptime të tjera. Për këtë arsye pasuria e besimit ortodoks është shumë më e madhe, sepse ajo ne që shikojmë edhe nga ato që ne shpeshherë mund të shohim vetëm me sy. Për këtë duhet të nxitemi të gjithë për ta njohur më thellë edhe më shumë besimin ton. Sa më shumë ta njohim, aq më shumë do të mrekullohemi me bukurinë, me thellësinë që ka brenda saj. Kështu që në ditën e sotme, që është dita e festës së kishës,
ku të gjithë ne festojmë, le të shikojmë pra me besim tek ikona e Krishtit të mishëruar, le të shikojmë me besim gjithashtu edhe tek ikonat e shenjtorëve, të cilët jo vetëm që u ndërtuan dhe u formuan në imazhin e Krishtit, po u bën edhe të ngjashëm me të dhe morën pra nga lavdia e Krishtit të mishëruar. Edhe një herë Perëndia t'na bekoi gëzuar.